Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, Thënie për jetën, dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Nëse i keni kaluar të 20-tat, këto 5 gjëra duhet i bëni me patjetër për lëkurën e fytyrës suaj. Kujdesi ndaj lëkurës tuaj çdo ditë është thelbësore për të siguruar që ajo të duket më mirë për një afat të gjatë dhe për të shmangur shfaqjen e njollave, rrudhave apo pastërtive të ndryshme në fytyrë. Ne kemi tashmë të gjitha rutinat e përditshme që ju duhet të ndiqni për të pasur lëkurën e shëndetshme brenda dhe jashtë saj. Për këtë arsye, nuk është e nevojshme të përdorni mira produkte, por vetëm disa që janë shumë të nevojshme e të përshtatshme për dhojën e lëkurës. Ju do të keni lëkurë të përsosur në vetëm 5 hapa dhe fytyra juaj do t'ju falenderojë. Pastrimi i fytyrës, baza për lëkurë të shëndetshme. Ky është një nga ato pasazhe që ne e kapërcejmë më lehtë, pavarësisht se është një nga më të rëndësishmit. Nëse jo, më e rëndësishmja. Për të mbajtur lëkurën të pastër, të shëndetshme dhe për të shmangur shfaqjen e sebumit, puçrave dhe rrudhave në të ardhmen, është nevojshme të pastroni lëkurën 2 herë në ditë. Një herë në mëngjes para make-upit dhe një herë para se të shkoni në shtrat për të hequr të gjitha papastërtitë akumuluara gjatë ditës. Kremi hidratues, përbërës i duhur në kohën e duhur. Ky është një produkt thelbësor që nuk duhet të mungoj kurrë në rutinën tuaj. Por a jeni të sigur se keni zgjedhur kremin e përsosur për dhojnë tuaj të lëkurës? Nuk është një përbërës i përsosur për çdo lloj lëkure, dhe zgjidhja e saj, që i përshtatet më mirë nevojës tuaj, është çelësi për të pasur lëkurë rrezatuese në çdo fazë të jetës suaj. Ndaj duhet të tregoni kujdes kur zgjidhni kremra hidratues. Zona poshtë syve, si ta trajtoni këtë zonë të ndjeshme? Lëkura rreth syve është 10 herë më e ollë se pjesa tjetër e fytyrës. Kjo do të thotë se shenjat e moshës, humbja e elasticitetit ose lodhja janë shumë më të dukshme në këtë pjesë të fytyrës. Kremi hidratues është një domosdoshmëri në rutinën tonë të bukurisë dhe rrahëherë harrojmë të zbatojmë atë përpara grimit apo në zonat rreth syve. Zgjidhni një produkt të veçantë për të hidratuar dhe për të kujdesur për këtë zonë të ndjeshme. Aplikoni një krem të veçantë për natën. 100 miqeliza që punojnë dhe rigjenerohen vazhdimisht kërkojnë shumë energji. Me kalimin e kohës, lëkura bëhet e lodhur dhe prodhon më pak kolagjen. Një strukturë e vërtetë e mbështetjes së lëkurës. Për të luftuar efektet e kohës, trajtimet antiplakje. Të pasura me një stimulator kolagjeni kompleks janë zgjidhja për lëkurën tuaj çdo ditë. Ato riparojnë, sublimojnë dhe parandalojnë shenjat e plakjes. Një krem natë antiplakje që vepron si një trajner i vërtet i lëkurës, duke plotësuar më njëherë mungesën e kolagjenit në lëkurë dhe duke stimuluar prodhimin e tij. Natë pas natë është gjithçka që ju duhet. Bëni një pastrim të plotë profesional të paktën një herë në javë. Rutina jonë e përditshme është e shpejtë, dhe ne duhet të shpëtojmë sa më shumë kohë të jetë e mundur në secilën nga hapat e kujdesit tonë të fytyrës. Edhe pse çdo ditë që e pastroni fytyrën tuaj me ujë dhe sapun, është e këshillueshme që të bëni një pastrim më të thellë një herë në javë. Kjo do t'ju ndihmonte për të eliminuar papastërtitë, të cilat janë grumulluar në dermë, dhe lëkura do të jetë e freskët, e plotë dhe me shkëlqim. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja të bëni like dhe ta shpërndarni atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Nëse vuani nga rrudhat në sy, ja si të eliminoni ato me këto produkte të thjeshta. Nëse keni rrudha në këndet e jashtme të syve, atëherë mos u mërzisni. Ekzistojnë shumë metoda për t'i hequr ato. Kurat natyrale me përdorime të përbërësve natyral që i kemi në kuzhinë, do të ndihmojnë në kthimin e lagështisë dhe paraqitjes rinore në lëkurën tuaj. Të bardhat e vezëve. Të bardhat e vezës ndihmojnë në shtrëngimin e lëkurës, gjë që e bën atë një zgjidhje të duhur dhe të rekomandueshme për rrudha. Tundeni një të bardhë të vezës deri në momentin kur ajo filloi të marrë masën e një shkume. Aplikojeni atë në këndet e jashtme të syve dhe përgjatë mollzave. E lini që të qëndrojë për 10 minuta dhe më pas e pastroni zonën duke përdorur një copë pambuku të zhytur në ujë të ftohtë.
Bëjeni këtë dy herë në javë. Qumshti. Qumshti mund të përdoret për t'i reduktuar rrullat, të cilat janë rreth syve. Qumshti përmban acid glikolik, që ndihmon në largimin e qelizave të vdekura të lëkurës dhe nxit prodhimin e kolagjenit në lëkurë. Fidhoni që të pini rregullisht qumësht për të pasur lëkurë të shëndetshme. Zhytni një pecete të pastër në qumësht dhe vendoseni atë në zonën e prekur të lëkurës. Lerni të qëndrojë rreth 10 minuta dhe më pas e shpëlani fytyrën tuaj me ujë të ftohtë. Përsëriteni procesin 2 herë në javë për të pasur rezultate sa më të mira. Vaji i rincinit. Vaji i rincinit është zbutës natyral i cili mund të bëjë lëkurën tuaj shumë të butë dhe t'i reduktojë rrullat në këndet e jashtme të syve. Përpara se të flini, aplikoni disa pika të këtij vaji dhe i fërkoni ato ngadalë. Në mëngjes, i shpëlani ato me ujë të bollshëm. Bëjeni këtë çdo ditë. Gjithashtu mund të përzieni një lugë me vaj rincini dhe një lugë me vaj të susamit dhe të aplikoni përzierjen në rrullat tuaja përpara se të shkoni për të fjetur. Bëjeni këtë çdo ditë për të marrë rezultate sa më të mira. Trangui. Trangujt kanë tiamine, riboflavinë, niacinë, vitamina B5 dhe B6 dhe shumë gjëra të tjera që ndihmojnë në ushqimin e lëkurës. Gjithashtu janë karakteristika zbutëse që ndihmojnë në reduktimin e rrullave rreth syve. Grijeni një trangull dhe aplikojeni lëngun e tij rreth syve. Lerni të qëndrojë ashtu për rreth 10 minuta dhe më pas e shpëlani atë me ujë të ftohtë. Përsëriteni procesin 2 ose 3 herë në ditë për disa javë me radhë. Gjithashtu mund të prisni trangullin në feta të trasha dhe mund të fërkoni zonën rreth syve për disa minuta. Këtë gjë mund ta bëni çdo ditë. Lëngu i limoni. Lëngu i limonit është i pasur me acid citrik dhe vepron si një qetësues i fortë dhe ndihmon në menjanimin e rrullave rreth syve. Gjithashtu karakteristika shtrënguese të tij e bëjnë lëkurën e lëmuar dhe ndihmojnë në reduktimin e njollave. Ngadalë me pak limon i fërkoni rrullat rreth syve. E lini këtë përbërje në fytyrën tuaj për të paktën 10 minuta dhe më pas e shpëlani fytyrën me ujë të ftohtë. Bëjeni këtë 2 ose 3 herë në javë. Përzieni një lugë çaj me lëng limoni dhe një lugë të madhe me lëng portokalli. E aplikoni këtë përzierje rreth syve. E lini të qëndrojë për rreth 10 minuta dhe më pas e shpëlani atë me ujë të ngrohtë. Bëjeni këtë të paktën një herë në ditë. Aloe vera. Aloe vera është një nga përbërësit më të mirë natyral për heqjen e rrullave rreth syve. Karakteristikat antioksiduese të saj ndihmojnë në luftimin e radikaleve të lira që shkaktojnë rrulla. Gjithashtu përmban vitamina dhe minerale të nevojshme për hidratim, shndritje dhe zbutje të lëkurës. E pini një lugë nga ky lëng aloe vera për çdo ditë për të përfituar nga karakteristikat e saj antioksiduese. Gjithashtu mund të aplikoni gjelin aloe verës rreth syve përpara se të shkoni për të fjetur. Në mëngjes të shpëlani fytyrën tuaj me ujë të ftohtë. Bëjeni këtë çdo ditë për një javë me radhë dhe do të keni lëkurë më të hidratuar, më të shtrënguar, ndërsa rrullat do të jenë më pak të dukshme. Vitamina E. Vitamina E është e nevojshme për rigjenerimin e qelizave të reja të lëkurës, që ndihmojnë në përhidratimin e lëkurës. Gjithashtu, e shtrëngon lëkurën rreth syve për të reduktuar dukjen e rrullave, si dhe linjave të thella. I hapni dy kapsula me vitaminë E dhe përmbajtjen e tyre e nxirrni në një enë. Aplikojni lëngun e rrullave rreth syve. E bëni këtë ngadalë me një masazh për disa minuta. Bëjeni këtë për çdo natë përpara se të shkoni për të fjetur. Përveç këtyre kurave, sigurohuni që të aplikoni kremra për mbrojtjen nga rrezet e diellit për çdo ditë. Mos pini duhan. Pini shumë ujë dhe ndiqni një dietë të shëndetshme për të reduktuar dukjen e rrullave të këqija dhe për t'i dhënë një bukurisë sa më të bukur lëkurës suaj. Andaj është e këshillueshme që të kujdeseni shumë për lëkurën tuaj, në mënyrë që të mos keni pasoja në të ardhme. Kujdesi lëkurës është gjëja më e rëndësishme që mund të bëni ju. Pra, parandalimi është gjëja më e mirë sesa kurimi. Prandaj është e rëndësishme të kushtoni vëmendje të gjithë lëkurës suaj, sidomos asaj rreth syve. Pas të dëgjonit këtë video, do juftoja të bënit like dhe të shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.